Ondër e ka me lujt në finale Championsit. Pak po mërzitna që Reali nuk është në finale, se jena mësu gjithë me fitu Championsin. Kur t'jam para gullës, e qoj gullën. Shënjestër.net. Unë jam Ondi Shola, jam 13 vjeqor, e luaj sulmues i krahit majt te klubi Feronikeli. Synimet e mia janë ma sporit që të luaj në Superligën e Kosovës, me vazhdu me punu çdo ditë e ma shumë që të luaj në një klub evropian. Ondër e ka me lujt në finale Championsit. Ko edhe shqiptar që luajnë nëpër ligat furta, kështu që nuk është e pamundshme. Për me realizu ondrat e mia, mua më vyn mbështetje që mos më nol kurr. Këtë finale Champions League se pres normal ndeshje, po e konsideroj si ndeshje të furt. Po kur luan Reali, si për shembull me Barcën, është inati shumë i madh. Real Madridi mu më pëlqen sepse ka marrë shumë trofe dhe çdo lojë që e luan për me fitu. Dhe shkoku pse unë e kum dosht Realin pse jam kon i vogël, është shkoku i Ronaldos që më ka shti me dosht. Po mërzitna pak se Reali nuk është në finale, jena mësu gjithë me fitu Championsin. Pikat e mia të furta në futboll janë teknika, driblimi dhe shuti. Kur t'jam para gullës, e qoj gullën. Shënjestër.net.